Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Konsumoni një luk nga kjo përbërje dhe shikoni çfarë do i ndodh trupit tuaj. Hudra dhe mjalti mund të duken si përbërësit më të çuditshëm për të bashkuar, por kombinimi tyre rezulton një përzierje fuqishme me veti kuruese për shumë probleme dhe shqetësime të organizmit. Falë përbërësve dhe enzimave aktive antioksiduese, hudra ndihmon në ulin e nivelit të kolesterolit, parandalon koagulimin e gjakut dhe ka veti të parandaloj shumimin e qelizave kancerogjene. Hudra është e varfër në kalori, por e pasur në lëndë ushqyese si mangani, vitamina B6, vitamina C, seleni e të tjerë. Mbron dhe forcon sistemin imunitar dhe lufton infeksione dhe inflamacionin. Mjalti gjithashtu është një antioksidant i fuqishëm që përmban një pak minerale dhe lëndë ushqyese, ndër të cilat përmendim hekurin, zinkun, kaliumin, kalciumin, fosforin, magnezin dhe selenin. Përmban vitamina B6, tiamin, riboflavin dhe niacin. Me gjitha të duhet të siguroheni që është mjalt bio dhe jo i përpunuar, sepse këti të fundit ju humbasin shumë vitamina, minerale dhe enzima nga nxehtësia kur përpunohet. Vitamina dhe mineralet në mjaltin e pa përpunuar dimojnë në uljen e nivelit të kolesterolit. Vetit antibakteriale dhe antioksiduese e bëjnë atë një ilaç të sistemit imunitar. Ja si mund ta përgatisni përzierjen me dy përbërësit natyral për të rritur sistemin imunitar dhe për të mbajtur trupin tuaj të shëndetshëm. Përbërësit: 3 boçe hudhër të vogla, 1 filxhan mjalt i papërpunuar, 1 kavanoz i vogël me një kapak. Përgatitja: ndalni thelpin të hudrave, por mos i zhysni plotësisht. Mbushni kavanozin me thelpint e hudrave dhe mbusheni kavanozin me mjalt, disa të mbulojnë hudrat plotësisht. Mbylleni mirë kavanozin dhe lërni përzierjen për disa ditë në frigorifer. Mos nguroni të shtoni ndonjë erëz plotësuese në recetën tuaj, si gjethet e trumzës për shije shtesë. Çdo mëngjes para se të konsumoni diçka, hani një luk mjalt nga ky kavanoz, dhe të gjitha proceset metabolike do të përshpejtohen, sistemi tretës do të punojë më mirë, imuniteti do të rritet, dhe çdo nuk do t'ju kap asnjë viroz dhe stinës. Ilaçi 5000 vjeçar që kuron sëmundje të rëndësishme të trupit. Hudra është baza kryesore e këtij ilaçi. Kjo recetë është zbuluar në vitin 1971 në gërmadhat e manastirit të Tibetit. Përbërësit që do t'ju duhen janë 350 gram hudhër, 200 ml alkol, 90% ose rum. Nëse përdoni alkol, sigurohuni që ai nuk përmban metanol. Përgatitja: qërojeni hudhrën dhe vendoseni bashkë me alkolin në një shishe qelqi të sterilizuar. Pas 10 ditësh, tundeni mirë shishen ku keni përbërësit. Më pas vendoseni shishen për 2 ditë në frigorifer. Përfitime shëndetësore: çliron organizmin nga shtresat gëlqërore dhe yndyrore. Përmirëson këmbimin e materialeve në to dhe elasticitetin e enëve të gjakut. Pengon infarktin, sklerozën, sekondarin, insultet, formimin e tumoreve, pushon zhurmën në kokë dhe përmirëson pamjen. Nëse përfillen sakt dhe me vëmendje udhëzimet e mjekimit, organizmi përtërihet. Rekomandohet e për të gjitha moshat, mbi 60 deri në 65 vjeç. Por kjo pije duhet të ketë një rend në përdorimin e saj. Çdo ditë doza është e ndryshme. Dita e parë: në mëngjes 1 pikë, në drek 2 pika, në darkë 3 pika. Dita e dytë: në mëngjes 4 pika, në drek 5 pika, në dark 6 pika. Dita e tretë: në mëngjes 7 pika, në drek 8 pika dhe në dark 9 pika.
Ditën e katërt, në mëngjes duhet të konsumoni 10 pika, në drek 11 pika dhe në darg 12 pika. Dita e pestë, në mëngjes 13 pika, në drek 14 pika, në darg 15 pika. Dita e gjashtë, në mëngjes 15 pika, në drek 14 pika, në darg 13 pika. Dita e shtatë, në mëngjes 12 pika, në drek 11 pika, në darg 10 pika. Dita e tetë, në mëngjes 9 pika, në drek 8 pika, në darg 7 pika. Dita e nëntë, në mëngjes 6 pika, në drek 5 pika, në darg 4 pika. Dita e 10, në mëngjes 3 pika, në drek 2 pika dhe në darg 1 pik. Dita e 11, në mëngjes 25 pika, në drek 25 pika dhe në darg po ashtu 25 pika. Preferohet që përdorimi i këtij bari të bëhet gjatë ngrënjes. Vazhdohen marrjen e barit 3 herë në ditë nga 25 pika, derisa të mbarohet i gjithi. Terapia mund të përsëritet pas 5 vjetësh. Ky doktor zbulon ilaçin kundër diabetit, ja receta e tij 5 minutëshe. Diabeti është një sëmundje serioze, e cila mund të ketë pasoja të rënda nëse nuk trajtohet siç duhet. Kjo sëmundje është duke u bërë më e shpeshtë mes njerëzit e të gjitha moshave dhe gjinive. Dhe pjesa më e keqe e kësaj është se nëse diagnostifikoheni me të, të rjetën do të duhet ta trajtoni. Përderisa kjo sëmundje shëron progres, ajo mund të rezultojë në dëmtim të veshkave, dëmtim të nervave, apo mtime dhe verbëri. Filipinet janë ndër vendet më të rrezikuara nga kjo sëmundje, pavarësisht se janë bërë hulmutime intensive për të zbuluar një shërim për këtë sëmundje, ende nuk është zbuluar diçka e re, qysh nga zbulimi i insulinës. Sidoqoftë, doktori i mjekësisë metabolike pohon se ka zbuluar kurën për diabetin dhe do t'ju duhen vetëm 5 minuta për ta përgatitur atë. Eksperti 82 vjeçar ka Filipinet thosë se sheqeri nuk është shkaktari themelor i diabetit, por mungesa e 6 mineraleve thelbësore në trup. Bazuar në zbulimet e tij, ai ka dizenjuar një recetë veçantë që e furnizon trupin me mineralet e nevojshme për të luftuar diabetin. Për bërësit, 12 copa spec djegës, 2 vezë dhe një luk gjelle krip deti. Preni specat e djegësit dhe përzdjeni me vezët, shtoni kripën e detit në fund dhe konsumoni atë. Pjesa më e mirë kësaj recete është të mund të përgatitet për pak minuta dhe garanton rezultate të shkëlqyera. Shurupi i lashtë shtëpiak, që pastron mushkërit dhe shëron kollën. Kollitja është ndoshta gjë më e bezdishme, pas fryrjes së hundëve kur jeni i ftohur. Marrja e ilaçeve mund t'ju stëmurin më shumë dhe të ulin sistemin tuaj imunitar. Për fat të mirë, ekziston një shurup i lashtë i bërë në shtëpi, i cili do t'ju ndihmojë të largoni gëlbazën dhe të kuroni kollën tuaj. Për të përgatitur këtë shurup, do të keni nevojë për gjysmë kilogrami karrota, ujë dhe 3 deri në 4 lukë mjalt organik. Kushtojeni vëmendje metodës dhe përgatitjes dhe mund të shëroni kollitjen brenda 2 ditësh. Konsumoni 3 lukë të shurupit të karrotës në mënyrë që të filloni procesin e shërimit. Përfitimet e tjera të karrotës përmirëson imunitetin dhe kontrollon sëmundjet e zemrës, ul kolesterolin, parandalon kancerin, parandalon aknet, burim i vitaminave të nevojshme për lëkurën, burim i kalciumit, përmirëson tretjen, pastron trupin. Receta e shurupit: 1/2 kg karrot, 3-4 lukë mjalt dhe 1 litër ujë. Së pari prisni karrotat në copa dhe hidhini ato tek ujë. Zeni derisa karrotat të zbuten dhe largojni nga nxehtësia. Kullojeni ujin dhe lërni që të ftohet. Hidhini karrotat në blender ose shtypini ato me pirua. Në ujë shtoni mjaltin dhe përzieni mirë.
Shtoni në këtë përzierje edhe karotat pure. Shurupi është gati. Mbajni shurupi në vend të ftohtë. Konsumimi. Merrni 3-4 luk shurup gjatë ditës. Pas një ose 2 ditësh, do të ndjeni rezultatet. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.